The key word is to talk. Fjala kyçe është të flasim, të dëgjojmë njëri tjetrin dhe të bashkëpunojmë. Ka zgjedhur i drejtohet kështu kryeministri Rama shoqatës së investitorëve të huaj në Shqipëri. Në një kohë kur ekspertët deklarojnë se investimet e huaja janë të kurur për shkak të taksave, kreu i qeverisë shqiptare lajmëroi mbledhjen e këshillit të parë të investimeve, që do të jetë sipas tij një thirrje për investitorët që gjithsesi nuk do të kenë lehtësira fiskale. The year that we just left behind was one of tough challenges. Viti i kaluar ne na dha edhe një mësim mjaft me rëndësi mes të shumtëve që morëm, me qëllim që politikat të jenë efektive, sidomos ato që lehtësojnë dhe japin mbështetje sektorit ekonomik. Na duhet të hartojmë paketa dhe politika që bazohen në sugjerimet tuaja, për të siguruar që nuk më keni keq kuptuar. Përmirësimin e rregullave për mua dhe për ne nënkupton më shumë reduktim rregullash, edhe përmirësimi i infrastrukturës tatimore moderne nuk do të thotë që të vendosim apo të rrisim më tej taksat, por që të sigurohemi që infrastruktura të ofrojë gjithnjë më tepër barazi mes të gjithë tatim paguesve dhe gjithnjë më pak informalitet. Duke folur për një model të ri ekonomik, Rama garantoi se themelet do të hidhen në bashkëpunim me botën e biznesit. We knew and we said and I said here. E kemi thonë, dhe unë vetë kam thonë këtu, se mund të tejkalojmë një trashëgimi të rrezikshme ekonomike dhe të hedhim bazat e një modeli të ri ekonomik, vetëm në bashkëpunim me botën e biznesit dhe me partnerët tanë ndërkombëtar, shumë prej të cilëve përfaqësohen edhe në këtë shoqatë. Si prova të përmirësimit të klimës së biznesit, kreu i qeverisë përmendi hartimin e dy projekt ligjeve, njëri për investimet dhe tjetri për turizmin. Në raportin vjetor për indeksin e lirisë ekonomike në botë, Shqipëria ka psuar rënje në krahasim me një vit më parë, duke paraqitur si problem korrupsionin, si dhe çështjen e pronave.